Orkestrari Nor e Ballkanit Perëndimor është rikthyer në Durrës për të dytin vit radhasi si pjesë e turit ballkanik. Në ndërhyjen artistike dhe dirigjimin e Tesar Sulejmanit, 66 artistë në 17 vende të ndryshme prezantuan pjesë të mirënjohura të muzikës klasike, si dhe orkestrime të reja të këngëve më të famshme pop dhe rock nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Ka qenë ideja jon që të lidhim këto dy stile me njëra tjetrin që të jemi edhe më të hapur ndaj publikut, jo vetëm atij që e shijon muzikën klasike, por edhe publikut i cili dëshiron të ndjejë tingujt e muzikës moderne në një orkestër kaq të madh siç jemi edhe ne. Jo vetëm publiku, por edhe instrumentistët e shijuan koncertin e mbajtur në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. It was very nice to Ishte kënaqësi të interpretoja përballë këtyre spektatorëve dhe kësaj skene teatri fantastike. E shijova shumë. E shijuam shumë. Me të vërtetë shumë. Ishte një koncert me një përgatitje shumë profesionale. Shumë mirënjohës që i dhanë mundësinë qytetit tonë për një shfaqje të tillë. Shqipëria është një nga ndalesat e turit muzikor të orkestrës, e cila synon të ndërtoj urat e bashkëpunimit dhe miqësisë përmes artit në rajonin e trazuar, jo rreth herë në konfliktet. Ja kemi arritur që ta lidhim këtë rajon, ta lidhim rajonin e Ballkanit Perëndimor me Evropën nëpërmjet muzikës, nëpërmjet artit. Të vërtetë dhe lidhjes kulturore ne do mundsojmë një rajon më të paqet. Pas Durrësit dhe Novi Sadit, Berlini do të jetë ndalesa e fundit e këtij turneu ballkanik me pjesëmarrjen në një nga festivalet më të njohura ndërkombëtare të orkestrave rinore.